nuk ka krim më të shëmtuar, nuk ka akt, nuk ka dëshmima më flagrante të shndrimit në mafje të kësaj pseudo-majorance, se sa procedura urgjente e ligjit për të shkatruar një simbol kombëtar investim i gjenisë artistike të kombit në dekada. Unë jam sot këtu e mora fjalën për procedurë për të kërkuar anullimin e menjëhershëm të këtij akti super mafioz. A ka shqiptar që mund të imagjinoj se ligji për teatrin duhet të ishte një ligj me super urgjencë parlamentare? Në një kohë kur keni shndruar Shqipërinë në eksportuesin kryesor të krimit në Europë, në një kohë kur jeni bërë simbole të nxira, fytyrë katran të krimit, drogës, larjes parave, të vrasjes në zyra, të vrasjeve shtetërore në zyra, në një kohë që jeni bërë gaz i dheut me aktet tuaja makabre kriminale, nuk dini të ndali. Ndaluni mor për një moment, ndaluni, se prapa kësaj që po bëni, prapa këti krimi shëmtuar që ndrojnë qindra milion para të Toyota Yaris, të kamioneve, të ngarkesave të drogës që sillin dhe eksportoni nga Shqipëria në Europë. Shqipërinë e shndruat në vendin kryesor të eksportit të krimit, dhe në vend se të ndali, se çdo gjë ka një kufi, vazhdoni të konsumoni një krim të shëmtuar, ti shkatroni kombit, simbolin e ti. Të në përkëmni, të shkelmoni, gjeni artistike, të kryur produkt një seleksioni, produkt një gare, produkt një suksesi. Qarë bëni kështu morjuni të do guur të gjithë? Farem derit, zoti. Zoti, mbaroj i koha, zoti Berisha. Koha mbaroj i ullu një, zoti Berisha.